Janë shumë banur të cilët jetojnë në fshatrat e thellë të pukës që nuk përfitojnë as një shërbim nga shteti, ndërko që rvatë në haresën ku janë lënë prej mëse 20 vitesh. Për bal një situatet të tila, ta shpesh nuk kanë mundësi të ullëtojnë drej qëndrave më të anfër të shëndetsore, qovë dhe për të bërë një mjekim. Të tila janë dhe banurët e fshatrave sri që armiraj e molkuqe të cilët ta shmë janë të banuara kërësisht nga të moshuarë. Përbalë për pa me të cilën ata përbalën e tjelartë në thëllësit e maleve të pukës, drejtori qëndrë i qëndrës shëndetësore të fusharzit e cilin bulon me shërbim dhe qëndrën shëndetësore të qafë malit, ka vendosur ultime periodike ku shvillon vizita shëndetësore në banesat e zonës. Mjeku Lek Leshi nga tregon se duke qënë të mëshuar, banurët e mbetur në këtë zonë janë të pacient të cilët vuajnë nga hipertensione dhe nuk tregojnë kujdes për të kushtëzuar e ushimet apo punët të cilët shkaktojnë probleme me këtë sëmundje, e cilët sa vjene zgjerohet në populat. Ta kur ko Leon e lejon dërhyrje në këto fshatra, mje ku lekleshi dhe prifti fratë Andreas Valterman janë njerëzit të cilët shkojnë periodikisht në fshat, duke u përkujdesur për këta banor ndërkohë që për gjithë do rast të gjenë dërhyjet në kohën më të shpejt të mundshme. Banorët të regojnë se ta nuk ka nevoj për të ullëtuar asë për medikamente, sepse vetë mjeku ju a dërgon medikamentet për të cilat ata ka nevoj, ndërko që në gjithdo banesë që ende jetohet, Mjeku Lekleshi ka kryuar dhe paketën e ndimu së shpetë për gjithë rast të anomalive shëndetësore.